është e qarë se kjo situat rezikon të përkisohet me masat e improvizura, reshjet tjera priten dhe naturisht së është e domozdoshme, se shpallja e gjendjes fatkesis natyrore duhet të bëhet me njëherë, pasi jo vetëm kemi të bëjme fatkesi natyrore, por, kejnë të bëjmë me i fatkesi natyrore të shkaktuar nga keq menagjimi i kaskadave tona nga qeveria e cila duhet të dëmë shpërblej qytetarët dhe banorët për dëmet e tyre dhe i kosisht është edhe mëzdoshme që drejtsia të veproj ndraj drejtuzve të sistemi të energjitik për të gjitha aktet të tyre të rënda si korruptive që kanë quar në këtë situat të pak kontroluar të menedjimit të kaskados, ashtu edhe për mos lemërimin e autoriteteve vendore dhe të qytetarve për të mbrojtur nga përmbytja. Dhe me qënë se njësa me referendumin duhet të përfundoj këtë komunikim përsëri me referendumin, sepse në një vënd